po zgjidhur nuk e zgjedh opozitën e ke. E kishim opozitën këtu në udhëheqjen atyre që e hoqën që këtej, tani kemi opozitën këtu me ata që nuk shkuan pas tyre. Por në fjalimin dhe fjalimet tuaja, zonja Ajdari, ju jeni njësoj si dy pika uji me ata që janë këtu. Dhe nëse ka një ndryshim mes jush dhe le të themi kryetarit të ish partisë tuaj, e dini kush është? Ai gjen me dashje, ju gjeni pa dashje. Ai bën sikur s'kupton. Ju nuk kuptoni. Do më thënë, nëse do të bëja një krasim me temën ku jemi për ndërtimet me leje, që dalin nga leja dhe ato krejt pa leje, fjalimet e ti janë si ndërtime me leje që dalin nga leja, fjalimet tu janë si ndërtime pa leje, komplet. Se këtu flasim për një temë konkrete, ju gjithmonë sa e mërë një fjallën, edhe në këtë rast, kaloni nga betonizimi të krevatet në spital, nga nënat që ulërasin në imaginatën tuaj, tek PPP-t, nga kontrolli mjekësor bazë, tek bloku në Tiranë, një bolori fjalësh tamam si vërtulla hidh mistri pa e ditur se çfarë po ndërton. Nuk duk dini daloni fantazin, metaforën, gënjeshtrën, shpifjen, opinionin, akuzën, një trishtim e madh. Kur bendon që flisni në emër të res që po vjen me furi për të shëmbur të vjetrën që ka përballë. Dhe gjithmonë fjalimet tuaja mbaron me shprehjen a do bëjmë ndonjë gjë? Çfarë do bëni ju? Çfarë do bëni ju? Dhe kush do ta bëjë me ju këtë? Nëse ka diçka që ju mund të bëni zonja Ajdari është të sistemoni rrugët e mendimit dhe të formulimit të fjalive dhe fjalëve. Dhe të fjalimeve pastaj. Po fillojnë njërë nga sistemimi i rrugëve të mendimit. Tani, ju thoni që unë këtu, se ka dhe një problem tjetër me ju, që juve keni dhe një kapacitet dëgjimi shumë të ulët, se ndryshoni komplet fjalët të cilat mendoni ose pretendoni se po ju kundërvijeni. Unë nuk thash s'kam qenë në njërë kryetar bashkije dhe nuk bëra sikur s'kam qenë kryetar bashkije, unë thash kam qenë kryetar bashkije dhe ju referova një problematike që ka lidhje me sistemin e punëve në atë fushë. Natyrisht që nuk mund linit pa përmendur betonizimin. Se ku e keni gjetur këtë fjalën betonizim? Natyrisht në atë pusin e padituris që ushqehet nga mlefi dhe prodhon fjalë pa pasur parasysh fare raportin me të vërtetën, raportin me historinë e fjalës, se nuk jemi në vitin 0. Jemi në vitin 2020. Ka 2020 vjet histori, zonja Ajdari, për pas Krisht, para Krishtit ka dhe më shumë. Qa flet? Për qa vjen këtu dhe merë fjallën edhe flet, dhe qa thua? Që lidhje kanë këtu gjithë këto salata fjallër që
gatuan në foltorën e parlamentit me temat shumë serioze që ne diskutojmë. Çfarë thua? Betonizimi. Çto më thon betonizim? E diti çfarë është betoni? E ke idenë çfarë është betoni? Është gur artificial. Që ta mësosh. Ke parti qytete në botën ku thonë të ndërtuar me kasht apo me qereste. Por arsyeja pse mora fjalën nuk është që të bëj polemik me ju, edhe pse në respekt të kësaj dite që ka një pjesë kushtuar parlamentit, thash, dua, s'dua unë, dua, s'dua ne, ju jeni opozita, çfarë të bëjmë ne? Nuk ju zgjedhim dot. Jeni këta që jeni, kaq keni, kaq bëni, kaq thoni, edhe tani, edhe që mos flasin fare, siç më një herë më këshilluan treçereku i këtyre që janë në sallë nga ana këtej aman mos i kthe përgjigje se duam të vazhdojmë punën, s'shkon. Po me që ju këtu sollët të gjitha veshgjatësit që përsëriten e përsëriten e përsëriten nga ata që ju u dhiqnin juve deri dje, dhe me që këtu u fol për shumë gjëra që janë kthyer në fol se diçka do mbetet, ja vlen që mbase edhe unë të harxoj pak kohë, jo për ju, jo me ju, po për t'i adresuar të gjë. S'pari njerë, zonja Hajdari, ju thoni që sot është administrata më e korruptuar që ju keni parë më njerë. Nërsa unë them diçka tjetër, unë them që korupcioni i administratës dhe sidomos korupcioni që është problem për njeriu në zakonshëm, sot luftohet më shumë se kurdoherë tjetër. Dhe sot është e mundur të thuhet, si asnjëherë tjetër më parë, që po shkon dhe do të shkojë gjithmonë më shumë duke u tkurr. Pse? Për një arsye shumë thjeshtë. Sepse sot Shqipëria ka hyrë në një epokë tjetër, në marrëdhëniet e qytetarit, njeriu të zakonshëm me administratën, përmes një revolucioni digital që ka filluar dhe deri në fund vitit 2020 do bëjë të mundur që 95% e të gjitha shërbimeve që jepen në sportelet e shtetit nuk do ta kenë më të nevojshme qytetarin fizikisht. Qytetarët për 95% shërbimeve do të mund që atë që deri dje bënin duke ikur e duke ardhur, duke ndetur nëpër rradha e duke paguar rishfete, ta bëjnë për pak minuta nga smartfoni tyre ose nga kompjuteri më i afërt. Dhe ky është fakt. Ky nuk është opinion apo shpifje, siç e quan ju, që nuk ndani dot opinionin nga shpifja. Po kjo është temë tjetër. Ky është fakt, është lehtësisht i verifikueshëm. Ju jeni deputetë e Kuvendit të Shqipërisë, ju pretendoni që jeni e reja që po vjen për të shëmbur të vjetrën. Me çfarë do të shëmbni të vjetrën? Duke i fryrë të njëjtës balt që bëhet pluhur e mbulon gjithçka, siç bënin ata që ju udhëqin juve deri dje. Ju ftoj zonjën Hajdari, shkoni dhe të shikoni se në çfarë faze është ky proces që po flasun. Ju ftoj ta provoni vetë. Ju keni smartphone. Përdorni smartphone-in dhe shikoni se sa thjesht ju mund të aplikoni online. Madje këtë gjë mund ta bëjë edhe vetë në Almania, që flet që andej dhe që për mustaqet që kanë nuk i lejohet të ulet në nivelin digital të komunikimit. Mos më ndërprit. Mos më ndërprit. E dyta, ju thoni që nga Shqipëria po emigrojnë më shumë se kur në njëherë, po e thonë udhëheqësit tuaj të deri djeshëm që ju nxorën, që ikën nga, po të lutem më lëtë më bashkërojnë. Të lutem tani, unë po merem me mendimet e shprehura këtu.
Mos dërgjini në vendit do të paralajmërojë domethënë sa la vitim. Që sot nga Shqipëria po emigrojnë më shumë se kur ndonjëherë. Mbi ç'bazë? Mbi cilat shifra? Mbi cilat shifra? Mbi cilat fakte? Mbi cilat të dhëna dhe të cilave institucione? Ha? Apo të institucionit të propagandës që buron nga mlefi, nga padituria dhe nga pafësia. Se këto janë tre burimet e propagandës suaj. Suaj si familje politike nga ku ju jeni divorcuar fizikisht, po jo psikologjikisht, jo nga pamja mentalitetit, jo nga pamja gjuhës, nga asgjë. Jeni thjesht një kopje e zbete originalit që në la. Dhe për këtë arsye, t'jeni e sigurt ju dhe t'jeni sigurt gjithë që kështu s'keni asnjë mundësi të sfidoni askënd. Përveç se shfrytëzoni kohën që keni për ndërtim në parlament për të marrë foltorën këtu dhe për të përsëritur si në jerm ato që keni mësuar duke dëgjuar gramofonin original. Nuk është e vërtetë. Faktikisht nuk është e vërtetë. Nëse i referohemi shifrave dhe nëse i referohemi institucioneve. Për çfarë e keni fjalën ju kur thoni që në spitalet e Shqipërisë nuk ka krevat, nuk ka ilaçe, nuk ka bjek. Me siguri dhe më vjen shumë mirë që ju nuk keni pasur nevojë për shërbim shëndetësor gjatë gjithë kësaj periudhe dhe mos paçi kur nevojë, por nëse do të shkoni të shikoni dhe do të krahasoni spitalet që mund të keni parë në të shkuarën. Filloni nga QSUT-ja. Me spitalin sot jam i bindur që me gjithë mungesën e vullnetit për të shikuar, sidoqoftë do ta shikoni që është një ndryshim shumë i madh. Shumë i madh. Për çfarë keni fjalën ju, zonja Ajdari, kur thoni që kontrolli mjekësor bazë nuk funksionon? Për çfarë keni fjalën? Kujt ja thoni këtë? Ja thoni thuajse gjysmë milioni shqiptarëve që e kanë kryer kontrolli mjekësor baz falas në vitin 2019? Aty ja thoni? Thuaj tani. Po ata janë gjysmë milioni që dëgjojnë. Gjysmë milioni. Ju dëgjojnë ju dhe dinë eksperiencën e tyre. Dhe askush prej tyre nuk mund t'ju respektoj kur ju thoni një broshkull të këtyre për masave, sepse ata kanë provën, kanë faktin. Dhe shkoni, zonja Ajdari, bëheni kontrolli mjekësor baz. Bëheni thjesht për të provuar se bëhet apo s'bëhet, funksionon apo s'funksionon. Madje sot përgjigjet e analizave të kontrollit mjekësor bazë ju mund t'i merrni në kompjuterin tuaj pa shkuar fare për t'i kërkuar në sportel. Provoni këtë që po e them. Dhe nëse s'është vërtet, hajdeni këtu të flisim me fakte. Thoni, unë e verifikova dhe nuk më doli kështu. Për çfarë e keni fjalën ju kur flisni për sterilizimin? Për çfarë flisni? Për çfarë flisni ju për kontratë korruptive? Ha? E dini ju, zonja Ajdari, që deri kur ne erdhëm qeveri, 1% drithruse e operacioneve përfundoni me infekcione postoperatore. E dini ju sa operacione kryen në Shqipëri në një vit, zonja Ajdari, me qera fjala? Nuk e dini, si jeni e detyruar të dini sigurisht, po ju them unë, kryen mbi 60.000 operacione që bashkë me ndërhyrjet mikrokirurgjikale shkojnë në 95.000 në vit. Dhe deri dje shumë nëna që shkonin për lindur maternitet nuk dilnin dot me njëherë pas lindjes sepse kishin infekcion postoperator. Shumë të tjerë që shkonin për të bërë operacione nuk dilnin dot me njëherë. Dhe kështu konsumonin organizmin e tyre, konsumonin më shumë para për familje që duhet shkonde të vinte për të qëndruar në spital, dhe mbanin zënë një krevat që i duhet diku tjetër. Pse? Për një arsye të thjeshtë, zonja Ajdari, ndër tjera, po arsye kryesore dikush ishte, ishin instrumentet e pas sterilizuar që ta marrësh vesh ti. E ta merë një vesh ju që mazavas e merë një vesh se nuk ju futet gjënë kokë, nuk ka shansë të futet gjënë kokë se keni kokën bushur me broskula.
Mungesa e sterilizimit e kupton ti flet për katastrofën. Po ku isheti? Ku jetoheti? Në cilën Shqipëri jetoheti? Nga cila Shqipëri vjen zotrota që flet këtu për katastrofën? Ndërkohë që vetëm pak vite më parë këtu vazhdoni operacionin me pincat e dashurisë shqiptaro-kineze, ditë apo? Që nga kohë e Kinës kishin mbetur pincat e bisturit aty. Edhe sterilizoheshin me alkol. Shko, mos më dëgjo mua. Shko dëgjo profesor profesorin ndëruar të kirurgjisë Besimelezin. Shko dëgjoj. Shko dëgjoj Besimelezin është goxha burr. Është monument i kirurgjisë. Shko dëgjoj. Ose në qoftë për tonë shkosh atë dëgjosh? Shko tek faqja e ministres apo faqja ime tek dita e inaugurimit të Spitalit Kirurgjisë dhe dëgjoj çfarë ka thënë. Sterilizonin me alkol. E kupton që më thënë për pare se të futësh në operacion, të fusësh bisturin në alkohol edhe t'ja fusësh tjetër në trup në Shqipërinë ku ishe ti bashkë me partitë të të mbushtet. E më tregon këtu katastrofën. Për çfarë korrupsioni ke fjallën? Po si së të vjen zorë njërë që je edhe një grua, je edhe një nën dhe flet këtu për më thua mua ndanë pazarë. Cilin pazarë ndajon? Se kjo është të flasësh broçkula në rastin më të mirë. Dhe unë ty ta falë se ti nuk kupton, nuk je vetëdijshme për atë që thua. Ti e nxjerr dhe fjalat merr me vete dhe ti gjimon fjalën. Ti nuk e pararend fjalën, ti shkon pas fjalës. Se ti del fjala përpara sa mendja të përpunoj mendimin. Po si mund thuash ndan pazare? Cilat pazare kam darë? Hajde këtu më tregoj një pazar. E kam sfiduar udhëheqësin tënd fizik, Lulzimi. Udhëheqësin tënd shpirtëror, Saliu. Jam në përgjyqje madhe. Dhe të gjitha gjyqit do t'i fitoj për një arsye shumë thjesht, sepse nuk thon dot për para një gjykatësi se cilat janë konkretisht faktet mi cilat i bazojnë akuzat. A, po, unë e di, shpif se diçka do të mbetet. Unë e di edhe këtë që shumë kush nga ata që dëgjojnë janë tifoz dhe si çdo tifoz besojnë fanellën e tyre dhe thonë po është kështu. Po ti mërë të keqe mua për pazare dhe për ndare pazaresh. Dhe për të mbyllur, po cila, që është kjo koncept i pangopsis, unë jam i pangopur për takuar kancelarën e Gjermanisë. Qa është kjo? Qarë fjali është kjo? Cila hemisferë brenda magazinës që keni mbi shpatullat tuaja ju aprovoi këtë mendim i pangopur për të takuar kancelarën e Gjermanisë? Çfarë është kjo? Dhe çfarë ka kjo me egoizmin? Çfarë ka kjo me egoizmin? Ku hyn egoizmi këtu? Çfarë egoizmi është ky që u shqeka duke takuar kancelarën e Gjermanisë? Çfarë është? Apo ju nuk e dini që është pjesë e detyrës, nuk është pjesë e dëshirës apo e mosdëshirës për të takuar edhe ata që në të njëjtin pozicion drejtojnë vende shumë më të zhvilluara, shumë më të përparuara. S'keni faj se në fakt nuk jeni mësuar. Nuk jeni mësuar. Se kur më parë një kryeministër në këtë vend nuk hynte dilte në për kancelerie, në për zyrat më të rëndësishme si për punë. Një herë në motë për një vizitë dhe ku jemi parë. Ndërkohë që sot do të ndryshe, mësohuni. Mësohuni edhe me Shqipërinë që është në krye të OSBE-s. Mësohuni me to. Janë standarde të reja. Që unë nuk e imaginoj dot se si mund t'i mbani ju për shembull si e reja që po vjen për të shembur të vjetrën. Po kjo është një temë tjetër sepse juve nuk keni asnjë shans që të përparoni politikisht me këtë lloj, jo ju personalisht, se çështja jo personalisht, ju si gjithë familje opozitare, me ata që janë andej jashtë dhe me këta që janë këtu brenda, nuk keni asnjë shans. Dhe prandaj as e keni kuptuar dhe as do ta kuptoni prapë kur të vinë zgjedhjet e tjera, pse vetëm humni?
Se keni kuptuar. Dhe po, eksakt. Eksakt pra, gjithmonë e kërkoni gjet. Po për çfarë arsye? Më thoni ju mua ato tjerë që dëgjuat tu fjalimin e zonës Zardari. Më thoni një arsye pse një shqiptar duhet të çohet të lërë punë të tjera dhe të shkojë të votojë zonjën Hajdari apo zotin Lulzim apo zotin Sali apo zotin Ilir apo zonjën Monika. Më thoni një arsye, më thoni një, për një arsye, për çfarë? Se flasin bukur. Se mendojnë drejt. Se thonë vërtetën. Se kanë alternativë. Se kanë program. Se kanë ide. Për çfarë? Më thoni një, më tregoni mua në gjithë këto vite mbase un jam vërtet i pa angazhuar dhe i pa vullnetshëm që t'i zbuloj idet që fshihen pas atyre që thon ata. Më thoni, me kë? Me njerëz që kanë fjalorin 150 fjalë dhe ke fjala 151 thon broçkulla. Ha? Kështu që ndjes për këtë marje kohe pjesës që ka ardhur për punktu. Dhe zonja Hajdari një këshill po t'jap prap. Rrugën e ndërtimit mendimit. Rrugën e ndërtimit mendimit dhe jo marrjen peng të foltorës tu për sallat fjalësh, lutem. Dhe jo sa herë vjen këtu nga qeresteja tek kancelaria nga betoni tek krevatin spital nga PPP-ja te BE-ja, t'lutem pak respekt për këtë foltore dhe pak respekt për ata që përpara në këtë foltore këtu edhe më parë kanë përfaqësuar popullin. Broçkulla, pafund. T'lutem se na vëm pozitë. S'dim as se si ta ndërtojmë këtë bashkëtesë këtu, dhe s'dim as çfarë bëjmë. Unë kam shumë thjeshtë mos flas fare kur flet ti, por me që ti je simboli i kësaj opozite. Çfarë? Në të madhni.